Sali Berisha shkel për herë të parë në SPAK dhe po ashtu për herë të parë përballet me drejtësinë në territorin fizik të saj. Për herë të parë gjithashtu i bie miti, edhe pse ky i fundit i ka rënë me kohë që prej vendosjes së masës së sigurisë. Siç ishte lajmëruar sot seanca e marrjes në pyetje, Berisha u paraqit në SPAK shoqëruar nga avokatët e tij, e padyshim nga makinat e policisë që prej banesës nga ku doli nga izolimi vetëm për pak orë. Pasi doli Berisha nuk surprizoi kur nisi të sulmoi prokurorët që e morën në pyetje, Enkeleda Milonaj dhe Arben Kraja. Berisha pretendon se prokurorët ishin të terrorizuar para tij dhe që i bën pyetje idiote. Berisha vazhdon të quajë njerëzit e drejtësisë persona që zbatojnë urdhrat politik të kryeministrit Edi Rama. I pyetur nga gazetarët se cilat ishin pyetjet që i drejtuan prokurorët e SPAK, Berisha pretendon trimin se me Demek nuk u mor vesh kush drejtoi më shumë pyetje, ata atij apo ai atyre. Ndërkohë po të ishte keqtrim nuk trembej prashpërsi mase e shkonte si çeço sot në SPAK. Pyetje konkrete, kishin marrë një listë personash, ai njeti këta, se nga e kishin marrë listën, më pyetën se çfarë pune ka bërë Maltezi, ishin jashtë procedurës, ke dieniti për ardhjën e atij generalit, ai s'ka asnjë lidhje me privatizimin, pse u ndryshua ligji i sportave. Në 2007 u bë tjepej me koncension, në 2008 u rikthyet e ligji i pronave. Më pyetën për letrat me vlerë, por u përmbajta të mos i fyeja. Berisha e bën telenovel fantazinë e tij dhe thot se kur i përmendi Edi Ramën, prokurorët sa nuk u futun poshtë tavolinës. Kur përmenda Edi Ramën aty, vetëm sa nuk u futun nën tavolinë dhe i pyeta si ka mundësi, çfarë qenies jeni ju, që Edi Rama ka firmosur privatizimin, ndryshimin e destinacionit në një kohë kur nuk ishte pavarësisht nga privatizimi, ishte pronë shtetërore. Edi Rama e kalon të gjithë klubin në zonë, firmos lejen e sheshit të ndërtimit, firmos lejen e ndërtimit dhe ju mashtroni, thoni se ka firmosur Basha. Si ka mundësi që injoroni emrin e Edi Ramës? Ndërkohë që gjykata e ka gjobitur sepse nuk zbarthe lejen, sa mori vesh se një nga përfituesit ishte ja marrë për Maltezi, thot Berisha. Sigurisht gjatë gjithë kohës që kur doli nga banesa e deri sa mbaroi punë në SPAK, Berisha u shoqërua nga një grusht mbështetësishme në kryemulin që shpërtheu ndaj drejtësisë që i nënshtroi shefin. Pasi Sali Berisha u mor në pyetje 2 orë në SPAK, nuk mungoi një reagim ironik nga Ertan Hoxha. Hoxha jep zë një reagimi nga turma që mbështeste Berishën teksa ishte në SPAK, ku mes të tjera dëgohet dikush t'i thot të marrësha të keqen. Po ashtu gazetari Hoxha ironizon edhe sulmet që Berisha ka bërë për prokurorët e SPAK, duke thënë se sot u mor në pyetje nga grupi i strukturuar kriminal, sa po mbaroi seanca e marrjes në pyetje të grupit të strukturuar kriminal të SPAK para Sali Berishës, ndërkohë nga mesi i turmës u dëgjua një thirrje të marrësha të keqen, shkruan Artan Hoxha në reagimin e tij. Majoranca ka nisur një lloj qorre me SPAK-un duke hapur zëra se do të krijojë një komision special në kuvend për ta kontrolluar. Zëra që me të drejtë po përdoren politikisht nga PD e Lulzimbashës, jo thjesht për ta mbrojtur prokurorinë speciale, por edhe për të treguar se kjo forcë qëndron për krah ndërkombëtarëve. SHBA dhe BE kanë krijuar në një mënyrë të tillë prokurorinë speciale që kreu nuk e zgjedha se shkarkon parlamenti apo majoranca, por Këshilli i Lartë i Prokurorisë, ku edhe pse majoranca ka njerëzit e vet, është e provuar se nuk mund të ndikojë në vendime. Siç ndodhi me rastin e Altin Dumanit, të cilin nuk e donte Edi Rama, por amerikanët. Por përse bëhet e gjithë kjo zhurmë? Sado komisione që të ngrej parlamenti për të thirrur SPAK-un, prokurorët nuk raportojnë për hetimet, por për statistikat e përgjithshme. Sot si asnjëherë tjetër një prokuror mund të nisë një hetim vet, paja urdhëruar me akt administrativ titullari. Gjithsesi duket qartë se sikleti Edi Ramës është shtuar, kur në takimin me gazetarët kreu i SPAK Altin Dumani bëri të ditur se ka nisur procedura për hetimin e çështjes me Goni. Pra si pas të gjitha gjasave do të përjetoj pjesën shqiptare të asaj historie, për të cilën i shefi i FBI-së së New Yorkut pranoi gjykimin e shkurtuar, pra fajsin dhe duke u dënuar. Dhe nëse nis pjesa shqiptare e hetimit, njeriu kryesor që do të pyetet është Edi Rama. Ndaj dje nga Shkupi nuk vënoi të nxjerr foton me nën sekretarin e shtetit të SHBA-ve, a thua se ka marrë pa fajsi. Ky mirë që bëhet i gjallë një herë në kaq kohë, po bëhet edhe për çështje që janë shumë larg halleve të tij. Në një deklaratë për mediat, kreu i Partisë së Lirisë Ilirmeta përshëndet rezolutën e Komitetit Ndërparlamentar të Stabilizim Asocimit. Ai thotë se majoranca ka bllokuar qëllimisht veprimtarinë e Komisionit të Reformës Zgjedhore për realizimin e synimeve të saj politike dhe miratimit të një anshëm të reformës në favor të saj. Meta kërkon që majoranca të reflektojë gjetjet e rezolutës së Brukselit. Partia e Lirisë përshëndet rezolutën e Komitetit
Komitetit Ndërparlamentar të Stabilizim Asocimit. Vlersoi gjuhën e drejtë për drejtë të përshkrimit të situatës dramatike në vendin tonë, në veçanti diagnostikimin e duhur të të gjitha problematikave në çdo fush që e kanë bërë të pamundur për parimin e vendit tonë në këtë proces. Bashkëndajt një itin qëndrim lidhur me nevojën ulëritse të forcimit të llogaridhënies ndaj qeverisjes, sidomos përmes përdorimit të mekanizmit të mbikëqyrjes, përfshir komisionet hetimore që janë një drejtë kushtetuese dhe pamohueshme e opozitës. Në rezolut theksohet me fort se është jetik funksioni i kontrolit dhe i balancës që duhet luaj kuvëndi, për shtetin ligjor dhe demokraci në vënd. Vlersoi lartë shqetësimin e shprehur për përhapjen e korrupsionit në të gjitha fushat e jetës publike dhe të biznesit, dhe në këtë drejtim nuk mund mos vlersoi angazhimin energjik të Partisë së Lirisë për denoncimin e çdo afere korruptive nga qeveria dhe pushteti vendor, i drejtuar nga Rilindja duke nisur nga afera incineratorëve, portit të Durrësit, koncesionet në shëndetësi, infrastrukture me radhë, thot Meta. Pas dështimit të mbledhjes së parë të Komisionit Reformës Zgjedhore, ku opozita e Saliut dhe Gazit pamundsoi punimet, Partia Socialiste bën me dije se do të mblidhen sërish të premten. Sigurisht nuk kishte si të ndodhte ndryshe, pas njoftimit të ri të Partisë Socialiste, deputetët e Lulzim Bashës konfirmojnë pjesëmarrjen e tyre. Nuk dihet nëse Berishistët do të tentojnë të pamundsojnë edhe mbledhjen e dytë, pasi protagonistët e zhurmës dhe sherrit ishin Gazmend Bardhi dhe Flamurnoka, e tani këta janë të përjashtuar me 10 ditë nga kuvendi për shkak të incidentit me Flutura Açkën te Komisioni i Medias. Ambasada e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Tiranë njoftoi se vazhdon të jetë në dispozicion aktiv komunikimi për denoncime konfidenciale të Agjencisë Amerikane Antitrafik DEA lidhur me rastet e trafikut të drogës dhe pastrimit parave nëpërmjet transaksioneve dhe investimeve në Shqipëri. Si informacion denoncues adresuar publikisht DEA-s amerikane, pamfleti po publikon dy raste konkrete të pastrimit të miliona eurove me burim nga trafiku i kokainës, të cilat janë investuar në biznes ndërtimi e shërbime publike me leje të dhëna nga Bashkia Tiranë dhe qeveria. Rasti i parë, ndërtimi i terminalit juglindor të Tiranës për udhëtarët e linjave Tiranë-Elbasan-Pogradec-Korçë-Ersek, i financuar 100% nga trafikanti Roland Ziu, dhënë si shërbim koncensionar 20 vite nga Bashkia e Tiranës me vendim numër 86, datë 29.12.2016. Rasti i dytë, investimi afro 100 milion euro nga trafikanti Ervin Luan Mata në ndërtimin e kullës 100 metër të lartë, të quajtur Exposita Building, me vendodhje midis gjykatës dhe drejtorisë së policisë Tiranë. Prej 8 vitesh, trafikanti Ervin Mata, i njohur si Boli i këngëtares Elvana Gjata, dhe kjo në hetim nga SPAK për pastrim parash, ka qenë i piketuar në ndjekje nga DEA dhe Europol. Ndërsa prej 2 muajsh Ervin Mata është në kërkim si drejtues i grupit të trafikimit të drogës nga Ekuadori dhe Brazili drejt vendeve të BE dhe pastrimit milionave me kulla, hotele, hece, koncertet e filmat mamaqi në Shqipëri. Rithemelimi frymëzohet nga pamfleti dhe pas 3 ditësh dele denoncon atë që denoncuam ne. E kemi fjalën për skandalin me censin. Antari i rithemelimit e në Bozdo thot se të dhënat zyrtare të BE-s tregojnë se afër 1 milion shqiptar janë larguar nga vendi, ndërsa vetëm 10 vitet e fundit popullsia e vendit ton është reduktuar me 35%. Sipas tij, lajmërimi instat se rezultatet nuk do të mund të shpallen përpara qershorit është një këmbanë fort alarmi mbi besueshmërinë e shifrave që qeveria do të na servir. Censusi i fundit në Shqipëri është mbajtur në periudhën tetor-dhjetor-2011. Brenda tetorit-2011 përfundoi procesi i numërimit dhe të dhënat paraprake u shpallën zyrtarisht në dhjetor-2011, pra vetëm 3 muaj për mbledhjen e dhënave dhe përpunimin paraprak të tyre. Në Shqipërinë e vitit 2024, të dhënat janë mbledhur në shtator-2023 dhe rezultatet do të shpallen në qershor-2024. Pasi kemi numruar me sukses 10 milion turist, e pas kemi shumë të vështirë të numrojmë shqiptarët e mbetur në këtë vend, thot Bozdo. Fermerët e Firit protestuan sot për shkak të uljes së çmimit të qumshtit dhe në shenjë revolte, bllokuan rrugën Levan Vlorë, siç ndodh në këtë vend, dhe sot u arrestuan disa fermer. Madje janë shoqëruar në mënyrë të dhunshme nga banesat e tyre 3 orë pas përfundimit të protestës. Kush del në rrugë kërkon të drejtën e bukës, jo luks, por të drejtën e bukës, futet në burg. Këto protesta janë nxitur nga ulja drastike e çmimeve të qumshtit nga fabrikat përpunuese, nga 180 lekë për litër në vitin 2023 në vetëm 120 lekë të reja për litër sot. Kjo ulje çmimi ka sjellë një krizë të thellë financiare për blegtorët, duke i detyruar disa prej tyre të mbyllin bizneset ose të therrin tufat e deleve.
Shqipëria po rezulton një nga vendet me ecurin më të mirë ekonomike në rajon, sa u përket shifrave dhe rezistente ndaj goditjeve të ndryshme si tërmeti, pandemia apo lufta, por kjo ecuri nuk duket se ka ndikuar në përmirësimin e jetesës së qytetarëve të saj. Të dhënat e Fondit Monetar Ndërkombëtar të publikuara në raportin e fundit për konsultimin e artikullit 4 për vitin 2023, bën të ditur se varfëria në vend është rritur vitet e fundit. Sipas raportit, niveli i varfërisë arriti në 25.2% në vitin 2022, nga 22% që kishte qenë në 2021, me një rritje prej 3.2% brenda një viti. Po më në thot se perspektiva antarësimit në BE mund të ofroj një shtys për të adresuar sfidat strukturore të gjata, një prej të cilave është edhe varfria. Shkala e varfris është e dukshme në krahasim me homologët e rajonit dhe depërtimi i kredisë është i ulët, thot FMN në raport. Shqipëria ka pasur gjithashtu flukse të mdha emigracioni, pasi fuqia e saj e punës është joshur nga të ardhurat më të larta në vendet e BE-s. Korrupsioni dhe mangësit në sundimin e ligjit mbeten shqetësime strukturore të kahershme. Sipas FMN-s, ndryshe nga shumë vende, norma e varfrisë në Shqipëri është më ulët tek të moshuarit, në krahasim me pjesën tjetër të popullsisë. Megjithatë, FMN paralajmëron se varfria tek të moshuarit mund të rritet, për shkak se njerëzit tani po punojnë të siguruar për periudha më të shkurtra kohore. Serbia tërhiqet nga marrëveshja me Kosovën dhe kjo tashmë është një fakt. Bashkimi Evropian konfirmon se e ka marrë letrën e kryeministres serbe Ana Brnabić, përmes së cilës ajo thekson se Serbia nuk ka për ta zbatuar nenin që detyron palët të mos e pengojnë njëra tjetrën në arenën ndërkombëtare. Brnabić njofton BE-n se do të marrë përsipër zbatimin e të gjithë marrëveshjeve. Kundërshtia kryesore është ndaj pikave që shtrëngojnë Beogradin të mos e pengojë Kosovën për antarësim në organizata ndërkombëtare. Megjithatë, mund konfirmojmë se na ka mbritur një variant përfundimtar i letrës nga kryeministra serbe. I kujtojmë palëve se marrëveshja me aneksin e saj të zbatimit është bërë ligjërisht e detyrueshme përmes deklaratës me shkrim të përfaqësuesit të lartë të BE-s për politikë të jashtme dhe siguri të datës 18 mars 2023. Ky ka qenë qëndrimi konsistent i BE-s, i cili gjithashtu është komunikuar publikisht në disa raste, thot zëdhënësi i BE-s Peter Stano për mediat në Kosovë. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti është i përulur ndaj marrëdhënies me Shqipërinë, nuk e ka fare kompleks të ftojë i pari e të shtrijë dorën i pari. Pas samitit të Shkupit, Kurti ka publikuar disa foto në rrjetet sociale ku duket duke biseduar me homologun Edi Rama dhe Arben Taravarin, kryetarin e Aleancës për Shqiptarët. Kurti fton Ramën të jenë krah për njëri tjetrin për zhvillim, demokratizim, reform, progres dhe mirëqenie. Shqiptarët më shumë se sa fat e kanë vedije historike e kombëtare, orientimin e qartë euroatlantik dhe ndërtimin e aleancave mbi vlera e bindje. Sfidat shpesh i kemi të ngjashme, të përbashkëta. Shërbimi ndaj qytetarëve duhet për herë ta kemi qëllim të palëkundur të angazhimit politik. E në rrugë sipër na duhet jemi krah për njëri tjetrin për zhvillim, demokratizim, reform, progres dhe mirëqenie, thot Kurti. Në katër komunat në veri të Kosovës, të banuar me shumicë serbe, ka përfunduar mbledhja e nënshkrimeve që do t'i hap rrugën shkarkimit të kryetarëve shqiptar. Kryesuesit serb të grupeve iniciuese të mbledhjes së nënshkrimeve thonë se janë mbledhur nënshkrime të mjaftueshme që do të mundësojnë mbajtjen e një referendumi të nevojshëm për shkarkimin e kryetarëve shqiptar. Peticioni është nënshkruar edhe nga përfaqësuesit e listës serbe. Në komunën e Mitrovicës së Veriut, peticioni është nënshkruar së paku nga 3640 votues me të drejtë vote, në Leposavić 2689 votues, në Zveçan 1411 votues dhe në Zubin Potok 1347 votues. To shifra përbëjnë 20% të numrit përgjithshëm të votuesve në këto komuna. Peticionet duhet u dorëzohen kryetarëve të kuvendeve komunal, të cilët kanë 3 ditë kohë për t'ia përcjellë ato Komisionit Qendror të Zgjedhjeve për shqyrtimin dhe verifikimin e tyre. Hapi radhës është organizimi i votimit për shkarkimin e kryetarëve, i cili duhet mbahet brenda 45 ditëve. Kreu i zyrës së Bashkimit Evropian Kosovë, Tomas Njong, e mirëpriti vendimin e serbëve në Kosovë që të shfrytëzojnë të drejtën e tyre demokratike dhe kornizën ligjore për të mbledhur nënshkrime për peticionin për shkarkimin e kryetarëve shqiptar në Mitrovicë të Veriut dhe Leposavić. Mbajtja e shpejtë e zgjedhjeve të parakoshme lokale në veri të Kosovës me pjesëmarrjen e pakushtëzuar të serbëve të Kosovës mbetet e rëndësishme, thot ai.
Rreziku për luftë po kuptohet për ditë më shumë. NATO ka nënshkruar një kontratë në vlerë 1.1 miliard euro për municion artillerie 155 mm. Lajmin e dha sot vetë Aleanca. Një pjesë e tyre do të dërgohet në Ukrainë pas ankesave se mungesa e municioneve është duke i penguar përpjekjet për mbrojtje kundër pushtimit rus. Lufta në Ukrainë është bërë betejë municionesh, thot sekretari i përgjithshëm i NATO-s Jens Stoltenberg pas ceremonisë së nënshkrimit kontratës në selinë e Aleancës në Bruksel. NATO e ka nënshkruar marrëveshje në emër të shumë aleatëve që ose do t'i dërgojnë municionet në Ukrainë ose do t'i ruajnë në magazinat e tyre ushtarake. Vendet e NATO-s pritet të pranojnë rreth 220.000 pjesë municionesh artillerie dhe dërgesat e para pritet të lëshohen në fund të vitit 2025. Ato do të prodhohen prej kompanisë franceze Nexet dhe asaj gjermane Junghans. Kryeministri Izraelit Benjamin Netanyahu ka reaguar në lidhje me vdekjen e 21 ushtarëve izraelit dhe e quan një nga ditët më të vështira që nga shpërthimi i luftës. Unë bajzi për ushtarët tanë heroik të rënë. Jam me familjet në kohën e tyre të nevojës dhe të gjithë lutemi për paqen e të plagosurve tanë, thot Netanyahu. Zëdhënësi i forcave të mbrojtjes të Izraelit Daniel Hagari thot se ngjarja ndodhi pasi një granat me raket goditi një tank që mbronte trupat izraelit e dy ndërtesa dykatshe u shembën mbi ushtarët pas shpërthimit. Incidenti ishte humbja më e madhe e jetës për trupat izraelite në Gaza që nga fillimi i luftës me Hamasin. IDF ka nisur një hetim për ngjarjen. Ne duhet të nxjerrim mësimet e nevojshme dhe të bëjmë gjithçka për të mbajtur luftëtarët tanë të sigurt, thot Netanyahu. Ai shton se Izraeli nuk do të ndalojë së luftuari deri në fitoren absolute. Pas vrasjes së 21 ushtarëve izraelit, IDF ka rrethuar qytetin e Khan Yunis në Rripin Jugor të Gazës. Trupat toksore u angazhuan në luftimet afërta, drejtuan sulme ajrore dhe përdorën inteligjencën për të koordinuar zjarrin duke rezultuar në eliminimin e 10 personave. Familjarët e kriminales famkeqe Griselda Blanco kanë paditur Sofia Vergarën dhe Netflix për serialin Griselda, i cili do të rrëfej historinë e kumbares së kokainës që dominoi tregun e substancës narkotike në Miami, Florida. Familjarët dhe djali i Griseldas, Michael Corleone, përmes padisë ngritur kërkojnë që të mos lejohet publikimi i serialit në Netflix për shkak se nuk ka marr autorizimin dhe pëlqimin e familjes për historinë dhe përdorimin e fotove, videove apo materialeve që do të paraqiten në serial. Sipas padisë, djali i Griseldas thot se që prej vitit 2009 ka dhënë intervista tek individ që janë të interesuar që të shkruajnë libra ose të realizojnë filma me historinë e jetës së nënës së tij. Ai shton se Netflix shprehu interes për projektin, por pa dashur të përdorte detaje nga intervistat e tij, duke pretenduar kështu se seriali do të bazohet në fashëthemet dhe në zërat që kanë qarkulluar prej vitesh rreth jetës së Griseldas. Michael thot se Netflix përvetsoi historinë e familjes dhe e përfshiu atë në serial, duke shkelur të drejtat e familjes Blanco, duke përdorur imazhet dhe personat të ngjashëm pa lejen e familjarëve. Shfaqja do të planifikohet më 25 janar, ku Vergara vjen në rolin e aktores kryesore dhe producentes.